le të qëndrojmë në fakt gjërësisht tek arsimi. Në studio me mua është Zoë Shkëlqim Alika, drejtori i Drejtorisë Politike dhe Programeve të Arsimit para universitar. Mirëseerdhët, kënaqësi që kam në studio. Së gjitha, faleminderit. Besoj se edhe ju e keni ndjekur si një qytetar i zakonshëm, po edhe në rolin dhe detyrën që ju keni, gjithë reagimin që ka ndodhur në rrjetet sociale për sa i përket Kopertinës në fjalë, për cilën e patëm edhe një material, pas pak do ta kem edhe në wall, po ja tek është. Ju lutem përpara se të flasim për problematikat e tjera të arsimit, keni një koment për këtë? Procesi përzgjedhjes së teksteve shkollore është një proces i gjatë që kalon në një sër filtrash dhe ka komisione me profesor, me gjuhëtar, me mësues të ndryshëm që janë jashtë strukturave të Ministrisë Arsimit. Tekstet hartohen në përputhje me programe dhe kurrikula dhe standardet kombëtare të hartuara nga Agjësia Kombëtare e Arsimit Pranverësitar. Edhe procesi për zgjedhjes së tyre nga shkollat është me komisionet posaçme me mësues dhe profesionistë të shkollave. Pra e thënë në mënyrë të përgjithshme, kalon në një sër filtrash në të gjitha llojet e niveleve dhe padyshim që duke kaluar në një lloj filtrash të tillë, janë autoritetet përkatëse pastaj që kanë parë dhe përmbajtjen e tij. Për sa i përket pamjes. Ngrihet ky shqetësim fakt se prindërit ndryshëm, po jo vetëm, kanë reaguar në rrjetet sociale duke thënë se ka një tentativë për të bërë pjesë edhe të librave shkollore agjendën e LGBT-s. Nuk ka ndonjë prirje të tillë, nuk ka ndonjë orientim të tillë. Librat hartohen e thash edhe një herë mbi bazën e programit miratuar nga Agjësia Kombëtare, Agjësia e Sigurimit të Cilësisë të Arsimit Paraversitar, mbi bazën e kurrikulave dhe standardeve për hartimin e teksteve shkollore. Për zgjidhen në përmbajtje të tyre nga një komision që ne quajmë Komisioni Vlerësimit të Teksteve Shkollore, i cili ka në përbërjet e tij pedagog, profesor, mësues e tjerë, dhe pasaj vendosen katalogun e teksteve shkollore, tre titujt që kanë më shumë pikë të përzgjedhur këtë komision. Kontrolli bëhet vetëm për përmbajtjen shkencore apo bëhet edhe për imazhet, po themi? KVTSH-ja është vlerëson tekstin në tërësinë e vet në përputhje me programin mësimor të miratuar, sepse tekstet pavarësisht se janë me alternativa dhe mund t'i prodhojnë disa shpërbëtuese, programi dhe kurrikula dhe përmbajtja duhet të jetë ajo që është miratuar nga Ministria e Arsimit. Pastaj përzgjedhja bëhet në shkolla dhe çdo vit shkollor, mësuesit që japin të tekst kanë të drejtë të paraqesin sugjerime, vërejtje, korrektime në raport me mbajtjen. Në fakt, nuk, sugjerime, nuk jam në dieni të një gjë të tillë. Të tematikë që hap me këtë diskutim. Jo, nuk jam në dieni. Me drejt hapet edhe nga prindrit. Nuk jam në dinit të një gjithë tilt, nuk e di një... Për të qënë të qartë, jo për të vendosur një, për të patur një qëndrim kundër komunitetit, po thjesht shkolla është institucion arsimor dhe ka të tjera qëllime, prandaj ndoshta ngrihet edhe ky diskutim. Pa tjetër, nuk ka diskutim. Po thash filtrat, aq sa mund të them, unë anët ligjore, procedurale janë të bëra qartësisht. Dhe janë shumë struktura, shumë aktorë, që arrin në dërit sa libri të shkoj të këndzësit. Nuk është një gjë që e zgjedh një person apo dy, edhe në përshkolla. Po përderi sa është krijuar një, është ngritur një diskutim i tillë, lejonit ju marë pak kohë lidhje me këtë, se ka pasur mjaft debat. Atëherë, prindrit me të drejt, më ngrim pyetjen se pse është nevoja që të provokohen të tilla tema? Kjo do të thotë që ndoshta kontrolli që është bërë nëpër komisionin ndoshta nuk ka qenë edhe i imtësishëm. Tën aludime që un po i hedh tani për shkak të diskutimeve që janë hedhur, po. Un nuk mund të përgjigjem për këtë gjë, nuk e di. Tekstet kanë disa vite që qarkullojnë në treg, nuk janë të kësaj kohe, nuk ka pasur asnjë problematik. Tani nuk të them dot më shumë se kaq. Për të futur tani më thellësisht tek problematikat e sistemit arsimor, sa është numri i nxënësve që do të ulen në shkolla këtë fillim viti? Të vit shkollor, nga regjistrimet që janë bërë aktualisht në përmjet platformës e Albania dhe SMIP-it, janë rreth 350.000 nxënës, 28.000 prej të cilve ulen në klasën e parë dhe fillojnë klasën e parë në të gjithë sistemin arsimor paraversitar. Pra, janë marrë gjitha masat, ju dini që regjistrimi i nxënësve bëhet në përmjet sistemit e Albania, për klasën e parë dhe për klasën e 10. Ky proces ka filluar që në fillim të muajt korrik dhe ka vazhduar dërin fund gushtit, është rihapur përsëri për të mos lënë asnjë nxënës, asnjë print pa i krijuar mundësim për të regjistruar, dhe aktualisht nga informacioni që kemi, afërsisht janë rreth 350.000 nxënës. 28.000 prej tyre në klasën e parë.
Nëse i referohemi shifrave, në një dekadë janë mbyllur, ju ma konfirmoni 295 shkolla në vend. Cilat janë shkaktarët kryesor? E çfarë do të thotë kjo për sistemin tonë arsimor? Çfarë tregon? Procesi ose përdorimi i termit nga ju mbyllje shkolla nuk është i drejtë në këndvështrimin tim. Po. Duhet ju sqaroj që Ministria e Arsimit, së paku në këto 10 vitet e fundit, ka ndjekur një politik që të ofrojnë nxënësve një proces mësimor sa më cilësor, në mënyrë reale. Po. Dihet në gjithë botën, ndodhë fenomeni i klasave të bashkuara, ku mësimi bëhet bashkë, nxënësit e klasë parë me klasën e tretë dhe kombinohet kryesisht në arsimin fillor, por kjo është edhe në arsimin e mesëm të ulë, do më thënë klasë 6-9, në të arsimin e detyruar. Në funksion të kësaj gjëje, çdo vit shkollor, çdo fillim viti shkollor, Ministria e Arsimit, me qëllim që këta nxënës që zhvillojnë mësim klasat bashkuara, ti orientoj drejt, ti bashkoj drejt shkollave, ku mësimit bëhet në klasat veçanta, në kushte më të mirat infrastrukturore, me mësues të profilit për kacë. Pra po thonë që janë mbyllur shkollat jo, ku janë larguar... Nuk po them atë. Ku ka pas pak nxënës. Po, janë politika që nxënësit, që janë kryesisht shkolla varëse, që i quajmë në të fshatrave. Kuptoj. Që janë drekë nxënës në një klasë, klasë e parë, klasë e tretë. Pse i duhet e gjurë shërbimi? Jo, nuk i hiqet shërbimi, ofrohet cilësi e shërbimit dhe i sigurohet transport nga shteti dhe veç kësaj edhe përfitimet të tjera që lidhen me kategoritë të... E di pse për këtë pyetje se edhe si prind, nëse në fshatin ku unë jetoj, në zonën ku unë jetoj, nuk ka shkollë të paktën për fëmijët, kjo është një nga arsyet si prind, që mua më detyron të largohem. Unë po flas dhe si prind dhe si mësues dhe si zyrtar, edhe si ish drejtor arsimi, e drejtor shkolle. Ne duhet të synojmë që nxënësit tanë të bëjnë mësim në klasa të veçanta. Klasa e parë të bëjmë nxënës e klasë parë, jo klasa e parë me tretë. Por në kushtet dhe rrethana shumë të veçanta, që ndodh tash një fenomen që ndodh, nuk ndërmohet, nxënësit në zona të thella bëjnë mësim një klasë parë me një klasë tretë apo klasë pestë dhe jep një mësues të gjitha lëndët. Tanë arsimi fillor kështu është. Ndërsa kjo politikë është duke u zbutur. Ne synojmë që të kemi sa më shpak nxënës që bëjmë mësim në klasa të bashkuara. Dhe këta duke komunikuar me bashkitë, duke komunikuar me prindrit, në mënyrë të vazhdueshme, i tërheqim drejt shkollave atje ku ka rrugë, kuptohet, ku ka infrastrukturë, ku ka mundësi teknike, ne i çojmë në shkolla se fëmia ka nevojë të socializohet. Vjen kjo për shkak të arsyeën që nuk shkojnë mësues në këto zona. Është një nga arsyeet që nuk ka mësues për shkollat e fshatit, për zonat rurale, për zonat e thella. Nuk është se, shiko, problemi mësuesve ne kemi zgjidhur, ne kemi lejuar nëpërmjet udhëzimeve tona që në çdo shkollë duhet këtë mësues, pavarësisht numrit nxënësve. Pavarësisht saj, kemi lejuar që jo vetëm nga zyra arsimore, por dhe nga zyrat përreth mund të shkojnë në shkollat e zonave të thella. Madje atje ku është e pamundur pastaj sepse largësia është e madhe, kemi marrë dhe me një nivel më poshtë arsimor se sa ai i kërkuari. Por nuk është ky problemi. Në politikë shtetërore është kjo, që nxënësit të mësojnë godina të mira, në klasa të veçanta, me mësues të kualifikuar, të socializohen me shërbim psikosocial që të vinë në mbështetje dhe kjo është bërë jo me sforca, por është bërë në komunikim me prindrit, në komunikim me bashkitë. Dhe është një gjë shumë e shëndetshme për sistemin arsimor. Duhet të vazhdojë. Padyshim do të ketë klasa të bashkuara. Unë kuptoj kush prindër është ai që do të ta çojë fëmijën në një shkollë jashtë zonës apo fshatit ku ai është. Po as i prindër në zonat e thella nuk në zonat. Cilësia e arsimit duhet të jetë e njëjtë në të gjithë shkollat. Nuk ka pse në një shkollë fshati mësimi të mos bëhet i mirë apo cilësia e arsimit mos jetë e mirë. Po pa tjetër, edhe atje më bërë shumë në arsimi fillor, mësus i arsimi fillor, e jep mësimin, nuk ka diskutim. Por, për shkak të numrit shumë të ullë të nëzënzve që kanë gjelë në fshatra, detyruan kryon klasa me numër mix, klase pare, tret, klase pare, pes, ato klase pare, dhe këtë ne po vit për vit e eliminojmë duke komunikuar. Atje ku është edhe e theksoj ku është e mundur. Në kuptimin që nëzënzit të udhëtojnë të sigurt me mjetet, të sigurt transportin nga shteti, dhe me mbështetje bashkive dhe të Për të shkuar më tej, sa ndikon në cilësinë e mësimdhënies fakti që vjen mësimi me dy turne në disa shkolla në vend? Se ne, për shembull, më larg se dje transmetuam një kronik fundësit e shkollës Pjetër But, janë shpërndarë në shkolla tjera për të zhvilluar vitin mësimor. Procesi i mësimit me dy turne vjen e para një është i proces që ka një ulje shumë të ndjeshme në këto vitet e fundit. Dhe ulja është bërë për shkak të ndërtimit të godinave të reja shkollore, sidomos fenomeni më i madh mund të jetë në qytetin e Tiranës, në bashkinë e Tiranës, ku vazhdimisht ndërtojnë godinat e reja shkollore, por ky fenomen ndoshta ndodh për shkak të rikonstruksionit të shkollave. Shumë shkolla që rikonstruktohen detyrohet që të mos ndërpritet mësimi, bëjnë mësim pas dite tek një shkollë që pjesa e tjetër është paradite.
Dhe në këtë situatë ka raste, por kryesisht është fenomeni I rindërtimit apo I ristrukturimit shkollave. Në zonën pasaj raste të veçanta që mund të jenë në ulje të vazhdueshme, mund të ndodhet ky fenomen që akoma kërkohet ndërhyrje për godinat e reja shkollore. Por cilësia ta mbaroj, por cilësia unë nuk mendoj që dëmtohet, pasi çdo lloj procesi që zhvillohet në turne është I programuar, se cili cikl zhvillon orën e vet, por vetëm koha është që ajo pjesë që bën mësimin nga ora 1 deri në orën 5-6. Sa nxënës kanë sot shkollat, klasat, po themi në shkollat publike në vend? Sa është standardi dhe sa kanë? Numri I nxënësve rregullohet me udhëzim të ministrit, që udhëzim të Ministrisë së Arsimit, që përcakton qartësisht se sa duhet të ketë secila klasë. Ne kemi ndryrë këtu vazhdimisht për të krijuar edhe këtu një frym cilësore në shkolla, po bëj një krahasim të këtyre 10 viteve të fundit, në para 10 vitesh për të krijuar një klasë duheshin 42 nxënës. Dhe klasa të dashme me 42 nxënës. Ne këtë shifrë kemi ulur duke përqasur edhe me standardet e vendeve të OECD-s. Dhe aktualisht në numri I nxënësve maksimal në një klasë në vendin tonë është 29 dhe me 29 nxënës klasat krijohen paralele, krijohen dy klasa. Dhe numri minimal për të krijuar një klasë është 15 në zonat rurale dhe 20 apo 25 në zonat urbane, nuk e kujtoj dot të shifrën saktësisht, por mesatarisht klasat tek ne janë 25 nxënës. Klasat kur krijohen klasa paralele. A ka mundësi një mësuese, po themi, e ciklit ullit e fillores që të kujdeset e vetme për 25 në zonës, në këtë fazë të ndoshta është shumë rëndësishme prezenca e mësuesit, apo kjo është një standard që ndiqet edhe jashtë, po themi? Të sqarova fenomene e organizimit klasave. Po. Pra, në qofë se 29 zonës në arsimin në vjeqar kryon një klasë, me 30 klasat bëndu. Bënd paralele. A, ndajnë, po. Bëndajnë, dhe pasaj vazhdojnë kjo vargë, dhëri në pamarim. Dhe nuk do të fix 25 apo fix 29, në rase shumë të rada, me gjitha të e thash pak më parë, mësuesit një klasë normale me 20-25 nxënës e menaxhojnë, sepse janë profesionistë për atë punë, njohin dhe kuptohet shkolla ka atë figurën e vetë pozitive dhe fëmijët janë të ambientuar me ambientin e shkollës. Nuk është se ka pat ndonjë problem. Sigurisht ka fenomenet veçanta pasaj se fëmijë janë e mund të ketë në një kështu shpërthim të moshës, por përgjithsisht në menaxhojnë. Përqendruar kur janë mësuesit në pozitat që ne, fal Zotit, pjesë më të madhe I kemi. Përqendruar tek cilësia dhe përmbajtja e teksteve shkollore. Media ka nisur të diskutohet për shembull libri I qytetarisë për klasën e 3, ku shfaqet një foto e kryebashkiakut. Pse edhe këtë kemi parë se ka bërë po ashtu xhiron në rrjeteve sociale. Ka patur edhe reagime nga politika, ja tek e kam. Besoj se do të vi edhe momenti ku shfaqet edhe kryebashkiaku. Ka patur po thoya reagime nga politika, po pyetja që kam është se duhet fëmija im të mësoj qytetarin për mes prezentimit me figura aktuale të politikës? Është normali kjo? Shiko, unë të ju sqarova pak më parë procesin. Du më thënë, ju sqarova elementin tjetër që këtu janë tekste disa vjeqare. Mi 6-7 vjeqare, mi 8 vjeqare që përdoren. Dhe ajo që duhet të them është që në tekstet tona, në varësi të temës së përdorur, pra e kam në kontekst, gjë, nuk e kam në posaçme, gjenden figura politike të cilët konkretizojnë kohën. Për shumë, po të marrësh tekstin historisë, dhe kur flitet, fjala vjen, unë nuk jam I fushë të historisë, jam ju letërsi, po kur flitet për po themi, luftën e dytë botërore apo luftën nacionale shqiptare mund të gjen figura që këta konkretizojnë sepse janë të lidhur me fakte historike apo kur flitet për periudhën e viteve 90 kur ra sistemi monist dhe u kaluan sistem tjetër patjetër figurat e kohës, presidentë e kohës e tjetër gjen ilustrime në tekste të ndryshme. Në këtë rast konkret unë nuk e di çfarë teme ka qenë konkrete mësimore aty në tekstin e qytetarisë, por nga sa pash është bëhet fjalë për një temë që lidhet me diçka që lidhet me pastrimin e qytetit. Me pastrimin apo me organet e drejtimit të një qyteti, nuk e kam të qartë saktë, thjesht se kam parë. Po, shërbimet në komunitet. Shërbimet në komunitet, mënyra si organizohet. Dhe thash është një tekst që nuk ka pat ndonjë reagim. Megjithatë mund të ketë sugjerime për përmirësim, padyshim ka vend gjithmonë për përmirësim. Është një proces I hapur, është e theksoj që çdo vit shkollor ne mbledhim nga mësuesit tan
sugjerime për korrektime të ndryshme, sepse në tekst janë mund të kenë gabime të vogla, nuk është ndonjë absolute e pamundur, dhe rregullohen dhe botuesit me kërkesë pasaj i ribotojnë të përmirësuar. Në thelb, ju kuptoni shumë mirë se unë, se në këtë rast ka të bëjë me mbajtjen e sistemit arsimor të shkollave në një ambient steril, e kam fjalën, nga qëndrimet politike, nga propaganda politike, se nuk është mirë që fëmijët vendosen kështu në këtë lloj forme përballë fuqisë politikës. Shkolla është, duhet jetë, dhe për mendimin tim, është e depolitizuar në gjithë tërësinë e saj. Nëse kapet një moment i caktuar dhe konsiderohet në këtë formë, nuk di ta them, por mendoj që shkolla jon nuk ka fare lidhje me politikën. E ka shkolla jon fuqinë për ta mbajtur larg propagandën politike? Të gjithë autoritetin e nevojshëm për ta bërë këtë gjë dhe për të mbrojtur fëmijët tanë të rritur të shëndetshëm dhe jashtë politikës. Pse e them këtë? Nuk e them këtë si zyrtar, e them këtë si qytetar i këtij vendi. Mësuesit tanë zgjidhin vetë libra shkollore, me procedurat transparente. Çdo procedurë është publike. Nuk është çdo gjë që adresohet zgjidhet, orientohet. Nuk është se kalon, nuk është i procedurë që bëhet me urdhër, u dha urdhër ministrit dhe ngelet. U dha urdhër, kjo është po flas si zyrtar i këtij shteti. Unë nuk dua të di fare për krahat politik. Unë flas si zyrtar i shtetit shqiptar. Jam në punë civile i shtetit shqiptar. Jam mësues, jam prind vet. Dhe them që në dijenin time, në ajsa një funërsimi që se një fpak, shkolla jonë nuk ka lidhje me politikë. Në kuptimin e përmbajtjes të kurikulës, të teksteve, të asaj që zhvillohet në orën mësimit, e tjerë, tjerë. Mirë, nuk është hera e parë që gjendën problematika në tekstet shkollore. Pse është ka që vështirë që të kemi tekstet sakta? Pse nuk e ka përcejmë do të këtë ngërqë? Se ka pasur edhe problematika të aspektit shkencor, vetëm të aspektit përmbajtësor. Unë nuk jam në gjendje tani të sjell një rast konkret, po janë diskutuar gjithmonë, kanë ardhur në qendër të vëmendjes. Edhe gabime me data, edhe gabime me emra, edhe gabime me koncepte. Të sqarova, po e rithem për disa të herë, ne kemi një strukturë, Ministria Arsimit ka një strukturë që është Agjencia e Sigurimit të Cilësisë të Arsimit Pamjestar, që në fokus të punës saj ka kurrikulat, ka programet, ka standardet, etj. Etj. Pa tjetër, Ministria është organe prorë dhe i monitoron dhe i ndjek. Unë nuk mund të them në këtë moment që ka gabime data, ka gabime shifrash, sepse nuk jam brënda teksteve shkollore, por të thash procesin. Procesin dhe çdo gabim nëse ndodh, që një tekst shkollor ka një lapsus, një gabim, një vendosje jo të përshtatshme, siç e quan ju. Gjelet pastaj në dorën e mësuesve? Jo, mësuesit e konstatojnë, mësuesit e konstatojnë, po të gjithë vendin, të gjithë republikën, e konstatojnë, e raportojnë, e adresohet, merret vendimi dhe adresohet e botuesit për të reflektuar. Nuk ka patur një kërkesë të tillë. Megjithatë, për tekstet shkollore duhet, ndoshta duhet të ishte një ekspert i skapit që ta sqaronte qartësisht këtë, sepse unë jam në një nivel. Është i ftuar në çdo kohë këtë pjesë të studios. Por të them që çështja e tekstit shkollor është çështje që nuk është prekur kohët e fundit në kuptimin se sepse janë tekste të miratuar ndër vite. Në raportin e fundit PISA-s, nëse shqiptar renditet të fundit në botë për një arsim pa vizion. Ju me siguri e keni analizuar këtë raport. Çfarë ju bie në sy? Pse kjo renditje për Shqipërinë? E pa njërë dëshiroj, mendoj që termi përdor pa, si arsim pa vizion nuk më duhet i përshtatshëm, por pavarësisht saj unë do t'i përgjigjem për jesuaj. Në është e vërtet që ka patur një rënje të rezultateve të nëzëzve të tanë në testimin në rëndëtar të PISA-s, por nuk është një rënje që është vetëm për nëzëzit tanë, është një rënje e njohur dhe e vlerësuar në nivel global, që ka ardhur për një sër arsyesh. Kjo arsye kryesore ka qenë që ky testim është bërë gjatë kohës pandemisë, kur dihet situata se si ishte, sa ngarkuar edhe psikologjike dhe emocionale. Dhe nga ana tjetër tek ne pasi ndodhi edhe një fenomen tjetër që ishte fenomeni i tërmetit, që e thelloi më shumë këtë problematik. Pavarësisht kësaj, ministria ka reaguar më njëherë në funksion të këtij rezultati, të kësaj renditje, ka ngritur
ka hartuar plan e punë të posaçme, ka zhvilluar trajnime në të gjitha shkollat, ka ngritur një skem të qartë këtë vit të zhvillimit profesional të mësuesve në bashkëpunim me universitetet e vendit. Pothuajse mësuesit e të gjitha lëndëve bazike të shkollës, matematik, fizik, biokimi, arsim fillor dhe gjuhë shqipe letërsi janë përfshirë në një proces trajnimi nga pedagogët të universiteteve në bashkëpunim me modulet miratuara nga struktura që ju tha Maskapi. Ky është proces që ka filluar gjatë ditë kaluar shkollor, do të vijojë përsëri tani, është bërë një proces reformues në gjithë skemën e zhvillimit profesional të mësuesve, kjo për të rritur cilësinë e mësimdhënies në shkolla dhe është punuar pasaj në mënyrë individuale me nxënësit për testimet ndërkombëtare në kuptimin e përmbajtjes, familiarizimit, mënyrës së kompjuterizimit të tyre etj. Dhe për të sqaruar përëndësinë që kanë këto testime. Po, çështja e arsimit ka shumë pyetje, megjithatë për ta mbyllur bisedën bashkë edhe në një diskutim po them më të përditshëm, prindrit e një brezi krahasojnë librat e tyre me librat me tekstet që kanë aktualisht në duar fëmijët. Ndryshojnë shumë edhe në kuptimin e konceptit, imazhit, po në kuptimin përmbajtësor. Një nga ndryshimet është për shembull fakti që ka më tepër tek librat e vjetër, pak me çfarë kam vënë re unë, se dhe unë kam mbaruar me gjuhë letërsi. Ka më tepër teori, përmbajtje, shpjegim edhe në tekstet shkencore. Po, në këto të rejat, duke sikur është më e koncentruar, më e përmbledhur, sipas jush, cilësia e teksteve për ta mbyllur? Kjo që thatë ju është e vërtet, por kjo lidhet me formën e pedagogjisë. Pra, në qofë se në kohën që kemi mbaruar ne, sepse jo ju se ju jeni shumë e re, në kohën që kemi mbaruar ne kishim një tjetër filozofi shkolle dhe një tjetër pedagogji shkolle të orientuar kryesisht nga teoria. Dhe edhe në matematikë dhe ekuacionet edhe ushtrimet jepeshin me rregull teorik dhe pasaj bëheshin në sistem praktik. Kjo është një tjetër metodologji të mësuarit, një tjetër pedagogji e nxënësve që nxënësit mos ta marrin gjë në mënyrë mekanike, por gradualisht ta zbulojnë duke e praktikuar ata vetë dhe në këtë formë e ndërtuar gjithë filozofia e teksteve shkollore dhe e përmbajtjes së tyre. Ju falenderoj që ishit me mua në studio. Faleminderit shumë.